Ministri Rama ka deklaruar se nga sulmi që është bërë nga hakerat iranian nuk ka cënim të sigurisë kombëtare, pra dokumentave sensitive dhe që mund të cënojnë sigurinë kombëtare. Ndërkohë ditën e djeshme ishte prokuroria ajo e cila ka nxjerrë një urdhër për gazetarët, por jo vetëm që nëse do të ketë publikim të këtyre dhënave, do të ketë ndëshkime, pra ndjekje penale, pasi ato cënojnë sigurinë kombëtare. Në informacionet tuaj, zoti Meta, nëse keni, deri në çfarë masë është cënuar siguria kombëtare e Shqipërisë gjatë këtij sulmi? Dhe tjetra, ditën e djeshme nga këto dokumenta ka dalë gjithashtu se në vitin 2021 ka qenë një sulmi, një atentat ndaj zotit Kurti i menduar. Keni pasur informacione në lidhje me këtë sulm që ishte planifikuar ndaj tij? Nuk kam patur një informacion të tillë. Të pak të ndjenin time sot, por për sa i takon cënimit sigurisë kombëtare, nuk ka fëmijë që nuk e kupton se sa rëndë është cënuar siguria kombëtare, kur janë goditur edhe sistemet më të rëndësishme, edhe truri i vetë policisë së shtetit, përveç se timsit, përveç se gjithë sistemeve të tjera. Por natyrisht njëri pa përgjeshëm që ka këthy Shqiprin han pa porta, që mbyti Shqiprin me banane, e me kula që pastrojnë miliarda euro, sigurisht për të siguria kombëtare është gjëja e fundit, se thash, po të kishte përgjegjësi, Shqipëria nuk ishte kurse si në këtë situatë. Dhe një pyetje tjetër, zoti Meta, duke qenë